Njoni ardh direkt mue me më kap, me më lidh. Po në qata sekunda unë e kom hek durt e kom shty gati në kanal e kom qitë. Veç e kom hek tërnekën shpejt për mos me më kap edhe i kom ra tani. Qati zharkit i kom ra i herë. Edhe qëti policit gati e kom kap përmas e kom çu më doket si si më ka dok sikur i duktallit i lehtë. E kom përplas për asfalt me krye me qato. Kur afru që kë me të gjujt, Ase po në shpejtësi unë e kom kap qët, e kom pas qët policin, qët gatin. Edhe ja kom hije shpejt. Në syze i ka pas, edhe i ka hup vedija, u shku rrzue për rezet. Se në qata sekunda i ka gjujt krejt fishekt. Në drejtim temin, po në sekunda i kom dalë unë përpara policin të rrëzumin, ja kom qitë përpara edhe i ka shpraz. Masi na kanë lidhë, ardhë zharki, Edhe më ka ra kallash, që të bile kom pas i dhamë të thyun. Edhe tu ec te stacioni te i policisë ku janë aty ku rrinë përballë, na që aty më kujtohet ishim një 4-5 vetë, e nim rastin ku janë rreh refugjat të Shkodrës me do të Ratishit. Edhe thanë si policia i ka rreh, janë sjellë shumë keq. E tu bo hajgare që tu fol na, lyshim me dorë ka pak si të ri që shtu që sheshim, ata serbët ishin konë tu na përcjell prej stacionit. I thamë unë këtyne shokëve, thash, nëse ndodh si dojnë me na kap policia, ose dojnë për me na rreh për diçka, mos u lidhni. Mos u dorëzoni. Të paktën leht me na rreh shuplaka, mos u dorëzoni. Edhe pak si në hajgare, qështu. Edhe nisem tu ecë. Ecim veç unë Halili edhe Zymeri. Ku vim te kanalli ku ka për me hi për Lumar këtu për Llukë. Aty një çikë e mirë se ka pas një frizerk Merita onë. Bash te shpia e kur Violeta Dervish si e kanë vra serbët aty ku vra, që aty afër o konë ajo. Edhe del na fol ajo Mrita. Unë Zymeri nalem tu fol me Mritën, Zy, e, Halili niset për rrugës, për me hi për Lumar dhe me. Si ka qenë dhe pazar të një aty ajo pjesë. Në atë kohë, tu fol me Mritën, tu vetë me atë çikën e mizë, të babës, Vijnë dy policë. Qëta dy policë që kemi nisë në fillim me ta. Një o konë s'e harroj me syza, ma i vogël, o konë i ligsht, dhe një ka qenë i gjatë, ma në konë të armatosun, që si gjithherë që shkanë. Edhe jemi këqyrë na dhe kanë kesh ata me ironi, një farë keshë me ironi. Edhe që ashtu i kom këqyrë edhe unë keq, ata. Po ata janë shku në qatë kohë, kishin zonë Halilin e kishin lidhë. Edhe ishin konë sjellë pak më të keq. Ja, rreh pak. Vjen një djalë, një, një i papiqit, është dikun në kohë me vllavën, ai është emrin s'e di, po vllav ti Ram, Ram Gashi e ka vllavi ti i papiqit. Edhe na thot, Bashkim tha e kanë zonë Halilin. Thash kush, serbët tha e kanë lidhë. Edhe pak na aty u e lo çikën e mi, Zymer, thash hajde, Zymer, thash Zymer, a mund është, thash me kap njënin polic, thash ku të kapi, se është njëni ma i madh. Ma merrke mendja si qatë madhin, ky ma të voglin Zymeri e, thash edhe mos të lojmë Halilin, të hekim, të nxerrim. Zymeri tha i herë, tha Bashkim le se lëshojnë Halilin se po na vrasin, mos edhe nisim u nis për Prisnish, tash, unë isha pak nervoz, i thash Zymerit, thash nëse s'vjen, s'je shok i jemi. Edhe nisna vetu. Po afru afër aty, policia mu ishin konë tu më përcjell. Unë kom mendu si më kanë përcjell edhe prej rastit në Pejë, se kom pasi rast në Pejë. Një dy policë i kom para njënit e njënit rrëzu e ikë, dhe thosha dy vjet përpara konë. Mos prej qatij rasti një tu na përcjell edhe dyshojsha. Ku jam afru nga s'ka lënë mu afru, edhe të armatosun, ka, kallashin që që kanë pas. Tha, afro nga tha leje njoftimet. Pa shku aty tërnekën e kom pas në dorë, kom vesh tërnekën. Se isha vesh në maicë më krahush. Edhe unë thash pse keni shqip, se s'disha me folë serbisht. Ata më foshin serbisht, unë shqip, thash pse keni lidhë këto, që ka bo. Edhe ata i kapi panika, serbisht, folshin, vetë edhe po më thojnë mu dorëzue. Unë s'pranova mu dorëzu. Halilit po ja bëj se jetëm në distancë që aty, ata me se armë, unë jetëm në distancë më të afër. Halilit thash pse u dorëzove? I bërtita pak. Po tha, s'dita si po vjen ti. Thash, unë ku të ku të kom thonë që s'të lë vetë dhe o kun dasht me ditë si vi. Në qatë kohë vjen një autobus, se pak populli veç e panë se u kon pazar, nisën mu largue, se me kallasha na veç nisën pak mu kap, u tensionu gjendja pak. Vjen një autobus, kujtohet u kon një, një djalë i Kamaj. E, ai ma ka bo me krye, mu se unë ngjeshim me to. Tha ça ka të re, thash, kështu s'më ishin fort, se isha unë edhe nga të aty, u shku autobusi edhe sa ik autobusi, janë ardhë edhe tre policë. Aty shkon Zharki edhe me dy tjerë. Njoni ardhë direkt mue me më kap, me më lidh. Po në qata sekunda unë e kom hek durt e kom shtye gati në kanal e kom qit. Aty i ka kap tani ata panika i kanë nxerr. Edhe ata tjerët i shteshin edhe në ceve i hekshin. Edhe unë jom mjet në kom tu u mbrojt, se ata mundeshin me më kap edhe me kallasha me më tut m'u dorëzue. Po s'mujshin me më kap, edhe jetëm qashtu, të rrethum prej tyne. Tash Zymeri kthehet, Zymeri mas tyne, ata këqyrin s'e shohin kërkan aty, e shohin veç Zymerin. Edhe më kanë lënë mua kanë kapë Zymerin. Edhe një i ka ra kallash Zymerit, e ka rrëzu, po në qata minuta shpejt sa i kanë ra Zymerit, unë veç e kom hek tërnekën shpejt, për mos me më kap, edhe i kom ra tani. Qati Zharkit i kom ra i herë, edhe qëti policit gatë e kom kap për mas, e kom çu më doket, si si më ka dokë sikur i duktalit, i letë, e kom përplas për asfalt, me krye, me qato, qaj më ka pështu mu, qatë tonë kohën ku më kap me ta, për mos me më vra. Se i hupi vedija atij edhe ai në komë, kur rreke, kon i pa vedije, s'mu i kemi lirit e mu. Vish ashtu rreke i pitë. Edhe mi kap me ta një, ty ra hi e rrëzue mrend në kafe të kafja malsorit aj atje, tash që me syza, që, që ke dy vetë si ken, o ardhë tu gjujtë. Tu gjujt, për me më tre mu mu dorëzu, se ata piskarshin tënë kohën, thoshin u fatika, kape, qatë fjalë e dije, se u fatika e kom mësue, të ju thonë se thoshin kape, kape. Kur afru që kë me tu gjujt, ase po në shpejtësi unë e kom kap qët, e kom pas qët policin, qët gatin. Edhe ja kom hije shpejt, në syze i ka pas, edhe i ka hup vedija, u shku rrëzue, Për rrezit, o kon edhe ziti tjetër aty. Po përherë i ka dalë shkllapa e ka nxerr pistoletën. Te te atëherë, se, se tani kom marrë vesh atëherë i ri, s'kom ditë çfarë janë, po e ka shti në cevë dhe ma ka drejtue, po në sekunda shpejt jem mik, edhe qëtë policë e kom pas të kapun edhe jem rrëzu njëni ngue, se në qata sekunda i ka gjujt krejt fishekt. Në drejtim temi, po në sekunda i kom dalë unë përpara policin të rrëzumin, ja kom qitë përpara dhe i ka shpraz. Edhe ka ndodhë, jem çu apet e kom kapë këtë policin. Tash ata nuk mujshin më afru më më kapë. Me mëse e, i kapi panika. Na kanë rrethu tani policë shumë janë ardhë në tana anët. Edhe e kom pa Zymerin edhe Halilin se i kishin lidhë. Halili veç ka qenë i lidhun, Zymerin, e kishin lidhë Zymerin. Në qatë kohë ku i kom pa ata të lidhun, atje kom menu se i nxunë këta tash çka me bo qysh, se mu s'mujshin me më kapë. Edhe më kanë ra tani shumë policë, edhe ma shpine i ma bitë, edhe më kanë këqye shumë policë, edhe kom fshi që aty, dhe tani më kanë kapë. Na kanë lidhë, masi na kanë lidhë, ardhë Zharki, Edhe më ka ra kallash, që të bile kom pas i dhamë të thyun. Po në efekt shpejt, isha i lidhur, unë i kom ra shkelëm shpejt, që të dykon, edhe u shku ai një 10 metra, thëmë, më do, këtë që ashtu si u shku rrëzue. Edhe më kanë kap apet, më kanë rreh, që ashtu, po, po. Më kanë shti, ata i kishin kanë shti përpara në gazik, më kanë shti edhe mu. Tash janë mundu me na nxerr apet pi gazike. Edhe çelshin boksa, i çelshin dritaret, u mundeshin me na qitë ata me qitë, se aty një çelën derën ku Halili është në pjesën aty, Zymeri në mes, unë në skaj. Ky Zharki pendrekin, u më ma hi, po ju largojsha, nuk më kë ma hi. Edhe ku jemi hi aty, Se kish ka herë delshin ata, mundeshin me çel delshin, edhe ja bëj këtij. Zymer të Ali, thash, unë ju kom cjell, thash, kanë me na vra, thash, po, mos u dorëzoni, thash. T'ju kallëzojmë serbëve, se shqiptari i fortë nuk dorëzohet lehtë, thash, edhe na vrafshin, se kanë me na vra, thash, po mos u dorëzoni, thash, as mos, mos, mos u dorëzoni hiç, thash. Edhe me dana na hekshin mishin, thash, mos bëni as iva, as hiç mos dorani. Zymeri tha, dhe unë ju kom cjell, tha. Thash, mirë, thash, të go bue. I farë keshja e zorit.